Parat tuaja janë të sigurta. Është kjo garancia që japin autoritetet e Shteteve të Bashkuara për klientët e bankës Silicon Valley, e cila u bllokua nga rregullatori amerikan të premten si pasojë e problemeve në likuiditet. Njerëzit dhe bizneset që kanë depozituar parat e tyre në këtë bankë do të mund të kenë qasje në të gjitha fondet e tyre nga kjo e hënë dhe nuk do të pësojnë asnjë humbje, thuhet në njoftimin e autoriteteve pas marrjes së masave emergjente. Rregullatori amerikan mbylli edhe bankën Signature me bazë në New York. Presidenti Joe Biden premtoi të adresonte zhvillime dramatike në sektorin ekonomik me zotimin se përgjegjësit do të vihen para drejtësisë. Banka Silicon Valley, e specializuar në dhënien e kredive për kompanitë teknologjike, u mbyll nga rregullatori pas problemeve të mëdha në likuiditet si pasojë e humbjeve katastrofike që çuan në shitjen e aksioneve të prekura nga normat e larta të interesit. Ky ishte dështimi më i madh i një banke amerikane që prej krizës financiare të vitit 2008, pavarësisht ndërhyrjes së Departamentit të Thesarit, Rezervës Federale dhe Korporatës për Sigurimin e Depozitave, autoritetet amerikane konfirmuan. Thank you.